Okay, vas-y. A ishit pam, t'ju bërën fillim fare, t'ju thash në fillim fare, ishte që sillja konsumatore do varet nga preferencat dhe nga buxheti. Pra, çfarë do blejmë. Dhe thelbi asaj ishte ide e dobisë marginale. Dobisë përgjithësie, dobisë marginale në veçanti. Tani do fokusohem pak tek preferencat. Dobi është diçka e përgjithshme, dhe do fokusohem pak tek preferencat. Preferencat e njerëzve. Preferencat jepen nga të ashtu quajturat kurbat e indiferencës. Kurba indiferencë. Në anglisht është indifference curves. Indifference curves. Shkur t'i quajmë i së. Indifference curve. Preferenca tjetër nga këto. Qa e to, atë do të shohim të tani. Paka shumë, kurbat e indiferencës janë një prezentim grafik i preferencave tonë. E kemi më të thjesht, më të lehtë të funksionojnë, të punojnë, kur i shohim gjërat në nën grafik. Pra, prezentim grafik i preferencave të njerëzve. Këto janë kurbat e indiferencës. Se të regojnë të gjitha kombinimet, kjo është delë përmësore, të gjitha kombinimet e atyre produkteve që blejmë, për të cilat ne jemi indiferent. Do shohim më pas çfarë do thotë. Bëjmë disa supozime sigurisht këtu. Supozimet që bëjmë janë e para punës që njerëzit dinë çfarë duan, themsorë. Nuk e din çfarë marr këtë apo këtë, jo e din. Do marrësh ose atë, ose atë, ose X-in, ose këtë grupin të produkteve këte, ose këtë grupin e produkteve ande. Ideja e transitivitetit. Transitivity është në anglisht, kurse më parë është completeness, ideja e completeness, që dim, nuk ka për shembull ideja, nuk e di çfarë të marr, jo, e dim. Transitivity, në anglisht transitivitet, pak më shumë do thotë, në qofë se preferoj, në qofë se alfa, aja është më preferushme se bëja, dhe bëja më preferushme se C-ja, atëherë nga A-ja do jetë më preferushme se C-ja. Në qofë se unë jam më i gjatë se X-i, X-i është më i gjatë se Y-loni, unë jam më i gjatë se Y-loni. Dhe, për më tepër, supozimi tret, sa më tepër të kemi, aq më mirë. Kjo është ideja e non-satiation në anglisht, se në non-satiation. Okej. Kurbat e preferencave, thashë më parë, janë një prezentim grafik, falë, kurbat e indiferencës janë një prezentim grafik i preferencave. Bëhet fjalë të zgjidhni brenda në midis dy produkteve, keni dy produkte do blini, sa nga njëri mall do blini dhe sa nga malli tjetër do blini. Ky supozim thelbësor, dy produkte janë një, dy produkte, sa nga njëri mall dhe sa nga tjetri, në mënyrë që të jeni indiferent, njësoj. 10 mall, një darb. 10 darba, një mall. Njësoj preferenca, njësoj preferenca. Nuk jeni njësoj indiferent me fjallë. Është një prezentim grafik i preferenca. Pra, këto kurbat e indiferencës. Ja të shojmë me qartë si funksionon. Supozojmë se kemi bujon kola, dhe banane. Kola dhe banane. Duam të dim cilin ku arrijet sasia, ku sasia e mollëve që do blini dhe bananeve është njësoj me sasinë e mollëve dhe bananeve që një gjusë ndryshoj. Kjo është prej më qartë. Supozojmë se doni të blini kaq banane dhe kaq kola. Jeni njësoj indiferent si të blini kaq banane dhe kaq kola.
kaq shkolla, kaq banane, njësoj se bini kaq banane dhe kaq shkolla. Në qofë se ndodhë kjo, ati një indiferent. Dhe të gjitha në kombinimet jepen nga të fashmet kurbët e indiferencës. Që të regojnë preferenca tuaja, që është i cërvoj vedon, indiference curve, preferenca tuaja, kja njësoj, sasit e produkteve, kaq banane kaq moll, është njësoj e preferuar me kaq banane kaq moll. Është njësoj e preferuar me kaq banane kaq moll. Kini parësu që mos harroni që rritë konsumi banane dhe bie konsumi molle. Logikë është, keni limite, nuk mund të bëni çdo gjë. Pra, pika A këtu, edhe pika B. Pika A dhe pika B janë njësoj të preferuara. Njësoj të preferuara. Se ndodhe në njëjtën kurbë indiferencës. Pra, këto kurbë të indiferencës tregojnë kombinimet, kjo që e duhet, kombinimet e produkteve që blejmë, të cilat janë njësoj të preferuara. Pra, na jepin një kënaqësi. Kjo është ideja. Na jepin një kënaqësi. Preferenca jonë na jepin një kënaqësi. Si të konsumojmë kaq banane dhe kaq moll, si kaq banane dhe kaq moll, si kaq banane dhe kaq moll. Co e këtë përshëm? Me njëherë do të kuptojmë që një pikë tjetër dë këtu është më pak e preferuar. Pse? Sepse dëja, në qofë se kjo është kurba e indiferencës, atëherë dëja është poshtë. Është poshtë, në qofë se jam të dëja, në qofë se e rrisë konsumën e bananeve, ka mundësin të rrisë konsumën e bananeve. Deri këtu. Dhe në qofë se rrisë konsumën e molle nga këtu deri këtu, shkoj në një pikë tjetër ku jam më mirë. Pra, në qofë se vende një kurbë indiferencë këtu, që kalon nga dëja, në qofë se në dosë një tjetër këtu, që kalon nga eja, kemi formuar hartën e indiferences. Harta që të regon, hartën e kurba të dushën e indiferences, të që të regon preferenca tonë. Qëllimi jonë është që të jemi në një kurbë indiferences sa më larë nga origina, sa më larë nga zero. Sa si e që konsumojmë këtu, e bananeve dhe kollës, është më e vogël sa si e që konsumojmë këtu. Të dyja bashkë, banane dhe kola. Është më vogël sa këtu. Ne do preferonim këtë. Sa më tepër, aq më mirë. E thamë dhe më parë, sa më tepër një nga ato kushte që ishte kjo, sa më tepër, aq më mirë. Kushti të non-satiation. Po që nuk të më dhe këtë? Ideja e sa më tepër, aq më mirë. Qofse ju falë t'i kush për shemë, unë gjërë të alternativa. Ose të merë një... Kudjumë... 5 shishe qumësht ose 5 ton qumësht. Qa da përri 5 ton qumësht? Kudo da qoni? Dhe gjike nuk është. Kudo e ruan? Do prishe, për teka ditë do prishe. Qa da përri pas taj? Do ta do bje. Qoni ta meri, ta ngarkoni, ta qoni, ta fusin, fibriferit, gjenje, kudo dhe në fund të i prishe. Sigur që po. Me gjitha da, për sëri themi që është kusht kjo, sepse farë njështë mund preferosht mos ta marrash. Kishe 10 5 qishe qumshi, që të falë, ose 5 tonë, shko merë 2 qishe nga i 5 tonë. Ose e falë tjetën, në përse i bëndërë, para shumë. Pra, është e preferushme, sa më tepër më mirë, kjo është ideja përgjithme, më tepër më mirë. Kjo është ideja kurbëve diferencës, pra qëfar të regojnë kurbëve diferencës, të regojnë kombinime të dy produkteve, të cilat janë njësoj të preferuara. Dhe që se të vizim nga kjo, ndikë kurbën diferencës, produkti, kombinimi A me kombinimin C dhe kombinimin B janë njësoj të preferuar, nuk kemi asnjë preferencë më të lartë për B, për C, për A, janë njësoj farë nuk shumë nëzëm. Por, kemi, kur i kasëm e D, D-ja, jo, nuk, qofse është D-ja këtu, qofse kemi mundësi, A-ja është më mirë se D-ja, edhe C-ja më mirë se D-ja, dhe B-ja sigurisht më mirë se C-ja. Se se është një kurbë ndërmese më lartë. Më largë originës. E-ja është më e mirë nga gjitha.
Pra çfarë është synimi jonë? Synimi jonë që këtë sa më lartë këtë e mundë. Sa më ndë këtë e mundë. Kjo një shembull se si i përdorni këto në jetën tuaj reale. Si i përdorni këtë ide në kurve të indiferencës në jetën tuaj reale. Këtu është zero. Supozojmë se doni të shkoni të emigroni. Tikni nga kjo event, mas tam qëfar vani. Dhe doni të dy alor gjera që, dy kombinime, dy gjera shikoni të shtetë ku do shkoni. Para, fitoni para. Dhe tjetë një shtetë social, nështë të rritë një shtetë social, bje fjalla, të dy alor shkoni. Shtetë social. Shë social, për dhe. Shë shtetë social. Para, po punove shumë, fiton shumë, tu është Amerika. Shtetë socialë, që përdo në Suedi, ati ku këtu. Suedia, pra, është më shtetë socialë se Amerika, por fitimet monetarë janë më pak. Amerika është shtetë më pak socialë se Suedia, është kaj sociale, por mund të fitosh shumë para, mund të fitosh kaq. Te këto të dyja ju jeni indiferent, jeni në rregull. Si shkoni shoj, di shkoni Amerikë, do mundi të shkoni shoj dhe në Amerikë do jeni njësoj. Njësoj. Dhe për gjatë kësaj kurve, për gjatë kësaj kurve, këtu mund të jetë Gjermania për shemb. Këtu mund të jetë Anglia. Jeni indiferent ku do shkoni këto shtete. Pse? Sepse e dini që dy janë të një shikoni, dy gjira shikoni, dy gjira doni, midis këtyre dy produkteve doni të zgjidhni. Kombinimet e këtyre dy produkteve. Para ku fitohet e mëra në Amerikë, po në Amerikë si qenë, do fitohet e këtë bësh dhe një. Në Suedi nuk tjeve mundësia të punosh e shumë, e s'ka nuk ka punë, është më vesh të gjesh punë, po ama shumë, se se ngele pa punë, do t'ja vishteti. Ngele pa punë në Amerikë, do shkëshash lypësh në rrugë. Pra, mbi këtë kombinim, mbi këtë ky kombinim produktesh sociale, shtetë sociale dhe para që fiton, ju zgjidhni se cili kishte të cilës shtetësh, jeni indiferent normalisht krahas këtyre shteteve. Në qoftë se një shtet është më i preferuar, atëherë supozoj ndoshta kujtë Zelanda e Re ose Australia janë diku këtu. Zelanda apo Australia. Diku këtu është kujtë Turqia për shembull. Turqia, s'ka rrugë. Ose diku këtë e poshtë, kjo është mund tjetë. Këtu mund tjetë, këtu mund tjetë, këtu nuk garanci. Pra këtë bëni dhe një jetë të përbishtë, e bëni dhe një gjithë një fjallë. Okej. Du të shohën dhe një e bërë akshu kurbën i Francës. Pse e bërë akshu? Kjo është ashtu quajtur konvekse. Konvekse për nga origjina. Pra harë kërë shpër nga jashtë. Karakteristika, i cë karakteristika dhe i cë. Ka ca karakteristika. Së pari, preferën atë një është më lartë. Më lartë nga origjina. Preferën. Më të largë, largë nga origjina, këtë preferën. Së dytë, pjersia është negative. Kërë shikoni të këtu, këni pjersi negative. Zbret. Pra, pjersia negative. Pse? Pjerësi negative. Pse e negative? E kuptojmë pse preferojmë më të largëtën. Më largëtëja të regon kombinime më të më të kombinime të dy produkteve, të cilët janë më të, janë më tepër, të japin më tepër. Po pse këtë pjerësia negative? Për të njëtën para shumë,
arsye, në qoftë se ishte pozitive, atëherë nuk do të ishim indiferent, ka shi pikës A dhe pikës B. Pse se pika B jetë më tepër nga produkti. Këtu, X edhe më tepër nga produkti Y. Ka qep A e Y, ka qep B, më tepër, preferent B. Ka qep A e X, ka qep B. Pra preferent për sëri më tepër. Dhe nuk ka kuptim tjetë, pjesia tjetë pozitive. E treta karakteristike tyre është që nuk takohen. Nuk takohen. Nëse bëjmë dy, bëjmë do shetë paka shumë shumë. Por asë një herë nuk do të... Nuk do të shkajmë shumë. Nuk do të takohen asë një herë. Pse nuk do të takohen? Shikoni pak pika A këtu, pika B, pika C. Tham që, në qoftë të se, janë në të njëtën kurbë, dy pika janë të njëtën kurbë, janë njësoj të preferuar. Janë njësoj të preferuar. Ja qojmë. Pika C është njësoj e preferuar me pika N, sepse është në kurbën diferencës së parë. Pika A është njësoj e preferuar me pika B, sepse është në njëtën kurbë, kurbën i diferencës së dytë. Mirë po, në qëse majmë parësishë të kushtin e transitivitetit, do të thotë që kjo njësoj e preferuar me këtë, kjo njësoj e preferuar me këtë, pra kjo njësoj e preferuar me këtë. Po kjo nuk to. Pse? Sepse B-ja keni kaq më tepër nga produkti X dhe kaq më tepër nga produkti Y. Pra B-ja është më e preferueshme. Pra nuk ka mundësi që këto të takohen. Së treti, thamë së katërti, janë konvekse. Konvekse është, kështu si shkam të cetuar, nuk shkon, nuk ka pas një herë fundit, nuk ka pas një herë zero. Në limit shkon afër zeros, po nuk ka rinë asë një herë, edhe këte edhe në dhe. Pse ndodh kjo, supozojmë se janë konvekse. Pse të mësien konkade përshë. Të mësien kështu. Ok, supozojmë se produkti X, produkti Y, produkti X, supozojmë të kemi buk, të kemi kujtë buj. Buk uj. Në regu. Së pari, në qësë është konkave, do të thot që mund të takohet tu. Që do thot, sasia e ujë që konsumaj më është zero, nuk ka kuptim të konsumaj vetëm një produkt njerëzit. Vetarës në buk, s'ka kuptim e. Së dytin, nëse mba një pëndë, pëndë të leksionit ka duar, këtë, që shëndot me pjerësin, kur fola për kosën e oportunës. Shikoj që do, këtu ndodhë kjo gjë. Supozojmë se kemi të gjitha aparatet tona i shpenzojmë tek buka. Vetë blejmë vetëm bukë. Kemi kaq bukë. Kemi shumë nga një produkt. Supozojmë se tani, okay, themi në rregull, blejmë çikuj. Një njësi ujë. Për një njësi ujë, sa njësi bukë do sakrifikojmë? Shikoni sa pak buk sakrifikuam, kaq. Për një pjesë kaq të madhe,
Uji, sa këtë vojnë i pjesë kaj dogër. Shkoj që shfar do, që shfar problemi ka kjo. Pra, shfar po themi? Po themi këtë gjë, që diçka që kemi shumë e preferojnë më tepër, për më tepër e preferojnë më tepër neve. Diçka që kemi shumë. Sepse, jemi të gatshëm të sakrifikojmë pak, në mënyrë që të marrim shumë nga diçka që s'kemi. Diçka që nuk e kemi, nuk e preferojmë dhe e shumë. Vetëm bukë do hanim, vetëm pisa do hanim, duhet një birë, apo një kola. Ka kuptim. Pra bje ndeshë me atë idenë e ligjit të do pisë marginal në rënje. Bje ndeshë e nare dhe nuk ka kuptim të jetë konkave. Pra e thamë që e të kurve të diferencës janë kontekst. Për afër të tepër, miqë, se e harrova. Sakrifikojmë kaq. Për kaq. Për prap. Një dhe që ndodhë. Sakrifikojmë pak nga një diçka që kemi shumë dhe marrim shumë nga diçka që kemi pak. Kjo është ideja. Tani që kemi dhe konceptin e preferencave, e të kurve të preferencave, dhe të dobis marginale, le t'i lidhin këtë dy koncepte, duke sjell dobin të karta dhe preferenca. Qfarë në mëson dobia rreth formës së kurbës diferencës, mënyrës si shkon, çfarë na mëson kjo? Si lidhen? Ajo që i bën të lidhen është, është e quajtur MRS XY marginal rate of substitution norma marginale e zëvëndësimit. Në pishtë është marginal rate of substitution. Që në shkëtë është nga doli? Kjo norma marginale e zëvëndësimit është një koncept matematik që lidh dobin me hartën e preferencave. Koncept matematik që lidh dobin me hartën e preferencave. Është gjithashtu dhe pjerësia, ne pjerësin. Pjerësin e kurbës. Ok, një qohim. Shembu. Kemi këtë grafikon këtëro. Kjo është kurba e diferencës. Kjeri parashtysh kur i formuar e kurba e diferencës, mos të bëni gabimin, ti bëni kështu, nga shpejtësia. Kështu. Është e gabuar. Pse është e gabuar? Sepse kjo pika këtu nuk është njësoj preferuar me këtë pikën këtu. Sepse jep më tepër. Kështu. Edhe më tepër kështu. Më tepër x e më tepër y. Pra e gjithmon duhet jetë përgohë të apëstit në zdej se duhet të përshur nga më mërë. Për sërëno, kjo është kurba e në diferencës. Si shtam,
Kemi të pika këtu, pikën A, B, C. Supozojmë se kemi 2 një këtu është 2-shi. 2 një sri nga produkti këtu, dhe sa dhe kemi këtu, pa i themi 8. 8 një sri nga këtu produkti tjeta, këtu është 8. Këtu janë 4. 4. Këtu i bje... Dhe i themi 8. Nga të dy produkte, no? Kujtion, bira dhe pizza. Koja dhe suflake, qojnë si të donë. X y si donë. Nga të dy produkte, no? Këto kombinimet, 2x, 8y, 4x, 4y, 8x, 2y, janë njësoj të preferuara, njësoj të preferuara, njësoj. Janë njësoj të preferuara. Mirë po, kur ja të shohim nga këtu, erdhëm këtu. Ose në mirë nga këtu, shkuam këtu. Nga të sëje, shkuam të bëjë. Janë njësoj preferuara, mund të bëjë, njësoj jemi. Po shkru është ndodhë, në qofë se se, nga të sëje shkuam të bëjë, sakrifikojmë diçka nga njëri produkt, për të përfituar nga tjetër. Kemi 8 njësi x-i, ta një kemi ka dhe një si x-i. Ka dhe një si x-i. Sakrifikuam 4 një si nga x-i për të përfituar nga 2-shit e 4. Përfituar 2 një si të y-shidon. Kishim më te për x dhe e vlerëshuam më pak, sa vlerëshuam më y-shidon. Sakrifikuam 4 një si për 2. Në qoftë se, nga C-ja të B-ja, atër, ajo që ndodhë është jo, dobija marginale e X-it nuk bije po rritë, pëse se paksohet bije ajo, dreqin, kërkesa, bije sasija, bije sasija. Kurse kësaj di rritë sasija, përde se rritë sasija kësaj, dobija marginale të bije. Përse përket e kjo është ligji i dobija marginale ta. Nëjse, nuk me ndërësa shumë kjo, nuk e kejnë atë bje libri, këtë është pas, kjo dhe paga shumë, kjo t'ju fisa për këtë, në libri keni vetëm këtë këtu, e keni si formull, mos haroni, ose e jina gjë mund të tëre dhe për të, mund të shkojnë dhe shumë. Si isa mund përpohet, mund përpara bam, dobija marginale e, qënë x të shë barabar në dobin marginale të ypsilonit për në qëmimin e ypsilonit. Në që është të zëvencëm pak të këtu, këtë e qëmë këtu, edhe me i minus në 2 krat, minus përmi dobin marginal të ypsilonit, është e barabar me minus qëmimi x-it përmi qëmimin e ypsilonit. Pra jako është këtu, është e barabar edhe me të këtu pravim. Rritmi e marginale e zëvencimit, është e barabar me minus qëmimin e x për mbi qëmimin e y-donit. Në që se lëvizim nga a-ja të këpëja, a hështë të ndodhi, në që fërë masi për esim të ndërë të nërdali minus 2, pra bje kjo e bje sasija e y-donit, që dhëtë i rritë do bia marginale, kjo është në rritje, dhe kurse do bia marginale x dhe është në rëndje. Pra kjo është në rritje, kjo është në rëndje. Që do thotë, përderisa e më rusi rritët dhe nuk rusi bia, atëherë kjo do zvoglohet. Dukë në vizur këtej, kjo do zvoglohet akoma më tepër. Rritët nuk rusi, e më rusi falni, bia nuk rusi. Do rritë më... Më pak e pjatët. Okej, kemi bërë këto, e mësohën dhe i din e preferencave. Kemi x dhe kemi y, kemi rush, kemi kumbulla, kemi traktor Coca-Cola, traktor banane, tanks e banane. Puna është të një, i din preferenca tona, pak është bëhar të harshin e preferenca dhe e pa. Problemi që ndronë tek
Gjeta. Kemi mundësi t'i plejmë gjitha. Nuk ka nuk bëdojnë ca limite. U gjeta. Do bëjmë dy supozime sigurisht. Së pari që i shpenzojmë të gjitha për këto tarda që kemi, i shpenzojmë të gjitha. Ju japim prindrit 100.000 lek muaj dhe shpenzojmë të gjitha. Paguajnë 100.000 lek muaj dhe shpenzojmë të gjitha. Nuk, pra nuk kursejmë. Dhe së dyti, edhe bëjmë dy produkte. Rush kumbla. I bëni pare rush e kumbla, pra që japim në... Supozim se merë një... Kujtë jo... 2.000 lek... Në muaj... Doblimi sasin e rrushit... Dhe sasin e kumbullave. Rrushet e kumbullat. Sasia shumëzim për... Çmimin e rrushit plus kumbullat shumëzim për çmimin e kumbullave. Në kjo normal që e të buqet t'i vërë. Buqet. Kjo e të buqet t'i vërë. Në regu. Që t'a vej pak më reale, supozojmë se përveç buxhetit që keni pra 2.000 lek, çmimi i rrushit është i barabartë me 50 lek për kilo për shembull. Kurse çmimi i kumbullave është i barabartë me 40 lek për kile. 40 lek për kile. Okej. Ja çojmë çfarë do të blini. Këtu vë rrushin, këtu vë kumbullat. Me qoftë se blini 0 kumbulla, atëherë formula jam ishte 2.000 është e barabart me sasin e rrushit, shumëzim për çmimin e rrushit. Plus sasin e kumbullave herë çmimin e kumbullave. Qëse vendosim mos bini fare, kjo këtu 0, pra e gjitha kjo bëhet 0, dhe ngjelet vetëm kjo këtu. Që do blini, çmimi është 50, sa i bie deri 40. 40 kg rrushit. Me qovë se vendosni të këtë blini asgjë rrush, as i kire rrush, atëherë e gjitha kjo i bje që të 50 kire kumbulla. Nëse bashkojmë të dy pikat, kjo quhet limiti i kufizimit buxhetit. Limiti buxhetar. Të regon kombinime të njëjë produkte, sasis që mund të blenjë me pare që kemi të njëjë të dy produkte. Sa nga njëri e sa nga tjetëri. Kini parësysh, në rënje, nuk mund rritet edhe sasia e rrushit, e blenjës të rrushit, edhe sasia e kumbullave. O, njëri do pjetit dhe ullit. Nuk blenjë, nuk shtojnë më tepër rrushit e kumbullave, sepse ashtë kemi limit, ka qeni mundësit. Në regullë. Që ndodhët nëse rritet çmimi i rrushit. Çmimi i rrushit. Çmimi i rrushit. Dy po edhe i tu. Shkon 100. Atëherë, që se zëvëndësojmë një formule më bashme, këto me 0, i shpenzojmë lekët gjitha të krushi, atë të shofim që normalisht duhet blenjë 20 kg rush
edhe vija e re e buxhetit do jetë kjo. Ta bëjmë gjyrë blu. Kjo është vija e re e buxhetit. Një pyetje. U rrit çmimi i rrushit. Do të thotë që detyrimisht jeni më keq. Çdo të thotë kur rritet çmimi i një produkti. Ju thash ana që kaloi për vlerën reale të parasë, për kost, për vlerë nominale dhe reale të parasë. Nominale është sa është në aparencë, sa merrni, reale është sa keni mundësi të fuqiva plerëse, matë në fuqin plerëse, kjo është kështu do të matë normalisht. Sigurisht e të rras, ka në fuqiva plerëse, aty ku blenim 20 kg rrush, tani blenim 20 kg rrush. Do thot që ka rënë mirëqenia? Normalisht po. Mirëqenia lidhen sigurisht me shpenzime, sa më tepër aq më mirë kemi. Sa më pak aq më keq. Në këtë rras, që kemi, duket sikur mirëqenia ka rënë, por normalisht nuk është tamam më shumë. Pse? Sepse në qoftë se jeni njëri që preferoni kumullët, do të bini 0 rrush, e 50 kg kumulla, atëherë si shkon çmimi i rrushit nuk ju intereson fare. Nuk ju intereson fare. Në qoftë se nuk i preferoni makinat japoneze, rrushmarë vetëm gjermane, ju intereson si do shkon çmimi i makinat japoneze, urrit apo ul, fare. Jeni te makina gjerman. Normalisht ama, kjo bjede është në supozim që bëm që duhet blenë dy produkte. Por kitë parështu si ide e më në tepër, që jo do mos dëshmërisht, që ose nuk e heqim atë limitin e një produkti, do thot që mund blenë, limitin e dy produkte, do thot që mund blenë vetëm një produkt, e në taj një shëtë që shimi tjetër. Por, për sa në rëket neve këtu, kjo të regon që mirëqenia ka rënë. Në përgjithësi pra e marrin së dënë që mirëqenia ka rënë. Kjo pjesia këtu, pjesia e parë, na jepet nga formula çmimi i kumbullave përmbi çmimin e rrushit. Edhe kjo është e parapartë. Çmimi është minus 20 përmbi 50. Pra 45. Dhe kjo gjithashtu është e barabart me kashtuquajturën MRT. Marginal Rate of Transformation. Norma marginale e transformimit. Nuk e keni këtë në libër, po kështu quhet. Norma marginale e transformimit. Si transformon një njësi nga një produkt, tek njësi e tjetër. Fal një njësi nga një produkt për të marrë një njësi tjetër. Një njësi këti produkti, pra, me sa njësi e produkti tjetër u transformon, me sa u shpagua, kur e falim, kur e dam, kur e lam në ite. Nuk po shkoj norma marginale e transformimit, po, të rasti i dytë, kjo është e barabartë me minus 20 përmbi 100. 4 përmbi 10. Që në tregon kjo? Norma që transformon rrushin në kumbulla. Rrushin në kumbulla. 5 njësi rrush do i transformon për 4 njësi kumbulla. 10 njësi rrush do transformon për 4 njësi kumbulla. Këtu ma poshtë. Normalizionale e transformimit. Kjo është kostoja oportunës, e shqytër kostoja e oportunës. Kostoja e vlerës e humus. Sa sa vlerë të adibat hum. Jep 4 njësi rrush, është njësë si t'japësh 10 njësi kumbulla. Nëse këtu thëmë që ndodhët nëse
bie rritet çmimi i rrushit. Ajo që pam ishte që kurba rrotullohet për nga poshtë. Kjo rrotullohet për nga poshtë. Nëse rritet, nëse bie çmimi i rrushit, atëherë do rrotullohet për nga jashtë, do arrit turshë. Dhe më thjesht, nëse bie çmimi i kumbullave, do shkoj këtej. Nëse rritet çmimi i kumbullave, do vi këtej. Do bëhet më më e pjellur në fjalë. Ky është një rast. Rasti tjetër është lëvizin çmimet. Rasti tjetër është kur jo kur ndryshon çmimi, por kur ndryshon buxheti. Babai ju jep, ose mamaja ju japin më tepër lek, ose një punë me një punë me ju lidhet rrokën. Përsëri do të ti shëzoj gjitha lekët. Në këtë rast do keni më tepër kumbla dhe më tepër dush. Normalisht. Që do thot çfar? Pjersia tu është e njëjtë. Pse është e njëjtë? Se pjersia varet nga çmimi, realisht varet nga çmimi. Çmimet e asjerit nga këto produkte të ndryshuar, pra këto dy lënë paralele. Me qofë se rriten të ardhurat, mi fjallë. Nëse rriten të ardhurat. Ajo që nga mungon tani, është të paraqesim dhe idenë e kurbave dhe integrimi diferencës këtu. Pra, preferencat, gjë e parë që pamë më parë, ishë preferencat tash dhe buxheti. Gjëra parë që shpjegoj shqiptuam kur folim për sjelljen e konsumatorëve. Preferenca dhe buxheti. Preferenca jepet nga kurba e diferencës. Buxheti jepet nga lëvizja nga një limit të buxhetit, nga kjo fija që pam, nga kurba që pam. Si lidhen të dyja tani? Të dyja lidhen në formë. Pari kjo është vija buxhetit. Kjo është vija buxhetit. Kemi dhe hartën e kurve të diferencës. Ja një kurve të diferencë. Ja një kurve të diferencë. Ja një kurve të diferencë. Ja një tjetër. Pak më mirë këtë, vijen e buxhetit. Okej. Cili është qëllimi? Të jemi sa më larg nga origjina. Preferenca, duhem përmirë preferenca. Sa më larg nga origjina, aq më mirë. Aq më tepër dëshira plotësohen. Kjo është ideja. Limiti është ashtu. Ja të sqarçojmë këtë. Kemi këto pikat këtu, këtë pikën këtu, dhe këtë pikën këtu. Kjo kurva e diferencës e prek buxhetin në këto dy pika. Keni parasysh që ky është limiti, si për këtej nuk mund të funksionojë se s'kemi lek. Vetë po na urrit rroga, po na urrit si morëm rast një kaloj, mund të rritë, mund të shkojmë atje. Po tani për tani jemi këtu. Kemi këto dy pikat e kësajt. Janë të dyja pikat, janë mbi vijën e buxhetit. Pra do thotë çfarë do thotë që kemi mundësi të blejmë. E mund ta blejmë këtë gjë. Mirë, po shndodh. Këto dyja pikat janë në të njëjtën kohë edhe tek një ta kurbi diferencë. Kemi këtë kurbin e diferencës këtu që pika, na tregon pika A, pika B dhe pika C janë njësoj të preferuar. Njësoj të preferuar. Pika A dhe pika B janë kombinimet, pika A dhe pika C janë kombinimet e ndryshme se si të shpenzojnë parat. Kaq nga këj produkti dhe kaq nga këj produkti për C. Për A, kaq nga këj produkti dhe kaq nga këj produkti. Të dyja këto janë njësojt preferuara edhe me kaq nga këj produkti dhe kaq nga këj produkti. Janë njësojt preferuara gjithë. Po shkosh ndonjë. Unë themi këtë gjë, shikoj tash.
Mund të shkoni këtë pika këtu. Këto dy pika këtu. Që çfarë ndodh? Këto dy pika këtu janë një kurb indiferencë më të largë, më sipër, më djathtas. Sa kjo? It's a nishi, kjo është vazhdim kjo është. It's a nishi, kjo është it's a dyshi, it's a treshi, it's a katra. Indifference curve, treshi dhe katra. Në qovë se, shkën tek D-ja, ose tek E-ja, qëfar kemi bërë? Kemi parë të gjithë, që, jenë më mirë se sa A-ja, B-ja dhe C-ja, përse jemi një kurbë në diferencë më të largë. Me gjithë se jemi në një të vitë bugjeti, që jemi një vitë bugjeti është, në bilja dhe vijem, jemi më regullë, i shpenzojt pak më ndryshe leka, kjo është i gjitha. Jo kështu si i shpenzojt. Këtu, edhe këtu, jemi njësoj me fën. D, E, F. Njësoj jemi. D-ja, F-ja dhe E-ja janë njësoj të preferuara. Dhe këto janë më të preferuara se sa kurba e diferencës së parë, A-ja, B-ja dhe C-ja, sepse janë një kurbë në diferencë më të largë. IC2 është më largë nga origina se sa IC1. E kuptojmë të, ku krahasojmë B-n me F-n. B-ja ke kaq nga ky produkti, kaq nga produkti tjetër, kurse F-ja ke më tepër nga produkti i parë dhe më tepër nga produkti i dytë, pra e preferojmë më tepër. Në të se vazhdojmë kështu, mbërrim në një pik, të kjo IC3, ku e takon vijën e buxhetit, jo në dy pika, po vetëm në një pik. Tangent, në formë angull tangente. Tangentja, çfarë bën? Bën që është i vetmi kombinim nga sasia e blerë produkti X dhe nga sasia e blerë produkti Y, që çfarë na bën? Na maksimalizon mirëqenien. Pse? Sepse jemi në kurvën më të largët të mundshme indiferencë. Nuk mund të jemi këtu, idealisht do shkoni, por nuk është jashtë vijës buxhetit, kjo bie buxhetore ashtu. Kjo është jashtë. Kjo G-ja për shkak ose e kujtoj. Z-ja. Jemi duke G-ja. Kjo pika G këtu është ekuilibër. Aty do të konsumojmë.